Shumë të ute tani kemi zotin Petrit Vasili në linjë të drejtë për drejtë. Zotin, zotin, mëngjesin e sotëm është mëngjesi i konventës së LSI-së. Kjo forcë politike pra ka për televizor për para në frontin opozitar. Do ta pyesim dhe Vasili. Mirëmëngjes, spari. Mirëmëngjes ju. Kënaqësi që kemi, zoti Vasili. Kënaqësia ime është e imja, se kemi kohë pa u parë. Po, e vërtet. Megjithatë, sot keni konventën dhe duhet thënë me një antar më shumë në LSI, apo jo? Ju e thatë bukur mënyrë metaforike një antar më shumë, po besoj që s'bëhet fjalë për një antar më shumë. Besoj që bëhet fjalë për një, krejtësisht një fenomen energji të re, një frymë të re, një frymë të re, dhe besoj që... Do me thënës, po. Jo, është një mundësi e madhe për të, sepse unë shikoj nga shumë kontakte që kam pa diskutim për jo vetëm këto kohë, po dhe këto momente të fundit nga qindra dhe mira jo thjesht mbështetës të LSI-së, po mjaft më gjerë se kaq. Ai që me drejt elemente ka quajtur populli 2 Marsit, shoh shumë pozitivitet, shumë energji dhe që kishin kohë që sigurisht do doja prej kohësh që ta shikoja një energji të tillë, por është e qartë që njerëzit e sprovave të mëdha dhe njerëzit e ideve të mëdha e zgjidhjeve të forta janë ata që frymëzojnë edhe Ilir Meta është pikërisht ai njeriu i dur. Patjetër, po kjo nuk diskutohet, edhe një përvojë gjatë politike dhe detyra është ndryshme që ai ka mbajtur në krye të vendit, përfshirë presidencën që sapo e la ditën e djeshme. Por çfarë pritet nga kjo konvencë, zot Vasil? Çfarë pritet të ndodhi sot? Është më tepër se sa thjesht detyrat që kam mbajtur Ilir Meta. Besoj që ju të gjithë keni vërejtë që lëvizje shumë të mëdha dhe transformime të mëdha, jo vetëm të LSI-së si forcë politike, por me efekt madh jetën e vendit, ka ndodhur edhe kur Ilir Meta nuk ka pasur asnjë pozicion të mirënjohësie të madhe. Ka qenë thjesht e vetëm deputet i Kuvendit të Shqipërisë dhe ka vënë në lëvizje një element të tilla gjëra politike që kanë krijuar ekuilibër, kanë krijuar sigurisht më maturi, kanë bërë të pamundur largimin nga ekstremet e forta dhe nga mungesa e klimës bashkëpunimit për çështje të mëdha. Pra, ka kultivuar dimensione të tilla të cilat kanë lidhje me njeriu, me aftësitë, me potencialet që ai ka, që jo gjithmonë janë të lidhura me detyrat që kryen. Kështu që në këtë rast është rast fatlum që sigurisht edhe eksperjenca me presidencë ishte një eksperiencë e rëndësishme jo për thjesht për pozicionin e presidentit, por për ato që shënjoi si president, sepse praktikisht ne e dimë që të gjithë që i vetmi institucion që paraqiti që u tregua i qëndrueshëm, i papërkulur, qëndroi fort me parime, qoftë lidhë me kushtetutshmërinë, zbatimin e ligjit, por dhe elementet tjera sot shikojmë edhe në rrezik janë kufit detar të vendit tonë, pra integriteti territorial, të cilat betejat e majorancës për edhe deri për shkarkimin e tij etj etj, pra shënjuan një president në dimensionin e Ilir Metës që i dha komitet një dimension tjetër domun, pa parë dhe që në momentin e vështirësisë më të madhe, atëherë kur do të dukej sikur si institucion i pafuqishëm, një institucion që e që mund të bënte, do thoshte, në një përshka ato kompetencë që kishte, pra rezultoi sepse drejtoni Ilir Meta ishte institucion vendimtar për vendin, qoftë për pluralizmin. Por le të shkojmë pak tek konventa e sotme, zoti Vasili, sepse çfarë pritet të ndodhë? Do të merren vendime apo është thjesht një ceremoni mirëseardhje për rikthimin e zotit Meta? Unë e thënë drejtën, unë po përpiqem të dal pak mbi këshërin tuaj, vogël, me thënë drejtën, jo në kuptimin negativ të fjalës, në kuptimin po ç'ndodh në konvent. Në konvent përderisa sot në mënyrë pa diskutueshme kryefjala e konventit është Ilir Meta. Në kuptimin jo thjesht të individit apo njeriu, por asaj që bardh dhe asaj që injektohet sot, që në konvent mbahet në Pallatin e Kongresit, ju e dini. Që mbahet në shtat, ju e dini. Që do ketë dikë që do ta hap konventin, ju e dini. Po nuk bëhamë dhe që gjithë do keni, ju do keni përqendrim tjetër, edhe ju si gazetar, edhe si qytetar njerëz, sepse ju s'mund të ndani pozicionin tuaj a kjo qenie dyfish qytetar dhe gazetar. Sigurisht tërë vëmendja është tek
ajo li, ajo mënyrë, ai approach që Ilir Meta bie në këtë moment, që ishte moment shumë shumë delikat për vendin. Po shumë delikat në kuptimin më të plot fjalës, pasi rëndojnë mbi kurrizin e shqiptarëve gjëra shumë të rënda. Ju shikoni që ne po përballemi me fenomenologji të tillë të një korrupsioni që se mendonim kur të një degradimi të një shteti i cili raj të ri në pak sekonda dhe ku gjithçka e dhënë personale jone, biznesi dhe gjithçka tjetër është në duart e drejtit të birit. Pra, po marr vetëm dy shembuj, ndërkohë që shembuj janë shumë gjatë. Dhe sigurisht tërë vëmendja është pikërisht tek ai i cili vjen pas një betaje disa vjeçare me këtë regjim. Absolutisht. Jemi në dita të linja dhe ky është ka përshtypjen edhe çfarë e zgjon kërshërinë e publikut. Mirë. Kjo është në vetë sot. Kjo është. Ka qenë sot është pikë. Kjo ky udhtimi në këtë dimension të ri hyn jo thjesht vetëm besia, por thash ke un kam qenë bashkuar gjithmonë me atë që është realitet, por dhe metaforë politike. Njerëz, pra një realitet i fortë që ishte ai që me drejtë konsiderua popull 2 marsi. Pra, një shumica e shqiptarëve, të cilët gjenden në vështirësi të madhe me këtë qeverisje dhe që kërkojnë një dimension të ri horizonti, vizioni dhe qëndrueshmëri, vendosmëri për ta bërë. Kush ishte Ilir Meta mund ta bëjë dhe sot? Po, ka mundësi që kësaj frontit opozitar sigurisht i vjen një aktor nga ata që bëjnë diferencën e madhe në po atje. Unë do të shoh edhe diçka atje, zot Vasili, që opozitës i duhet një lojtar, po e quaj në thonjza kështu si Ilir Meta, po flisim pak më herët këtu dhe tham nuk është një blerje do si do, është një Leo Messi, është një Cristiano Ronaldo. Sa i përket politikës, nëse bënim një metaforë të kësaj natyre, dhe është një eksponent i rëndësishëm politik. Po, me atë që ka ndodhur me Partinë Demokratike, përçarja brenda saj, shpallja non grata e zotit Berisha edhe nga britanikët javën e kaluar, duket sikur ka një hapësirë apo një nevojë të shtuar që opozita të gjejë, po themi udhëheqësin e saj. Mendoni që Ilir Meta mund ta plotësojë këtë vakancë, nëse mund ta quaj kështu? Nuk të dua të lidh çnoftë të Partinë Demokratike, e cila për mendimin tim nuk është atë përçarë, është një parti demokratike e bashkuar. Këtu unë nuk ndaj një mendim me ju, sepse partit nuk i ndajnë edhe i bashkojnë në disa individ, po partinë vendosin atje ku e vendosin antarët e vet. Ju po flisni sot me drejt për konvent. Pra konventet, gjithë konventa e antarëve të LSI-së është atje dhe sot sigurisht pret liderin e vet, i cili rikthehet dhe pra gjithë një disi e bashkuar. Edhe Partia Demokratike ka kryer ndoshta si asnjë parti tjetër, më thënë, që të jemi të drejtë edhe të sinqertë, një proces verifikimi brenda vetes të përsëritur brenda një kohe shumë të shkurtër, nuk ka ndonjë forcë politike që të ketë bërë 5 aktivitete njëri më i madh nga tjetri, konventa, referendum të madh popullor, konkurim elektoral ku ne konkuruam së bashku në 6 mars, një zgjedhje brenda partive, gjitha ku është konfirmuar në monolite se ku është Partia Demokratike. Besoj se Partia Demokratike mund të konsiderohet e përçarë se 1, 2, 3 apo 4 deputet bëjnë një hesap të vogël atje dhe bëjnë humbasin kohën e tyre dhe edhe mënyrë veçantë dhe të fatit. Që do të thotë që ju njihni zotin Berisha, po themi si udhëheqësin e Partisë Demokratike dhe ajo është PD-ja sipas jush. Fal, kjo, ajo është PD-ja edhe sipas te, sepse unë nuk besoj që ti si gazetar shkë në një PD tjetër. Dakor, vetëm se unë shoh një problem shumë të madh me non-gratat edhe nuk shoh një qortokak politik, me thënë drejtën, me zonjën Berisha në krye. Po, ky është opinioni im personal. Mirë, dakor, po ne duhet jemi korrekt me ata që... Jo, pa diskutim, pam në 7 korrik. Po, 7 korriku besoj nuk ishte një përgjigje sdo kudo. Ishte besoj më... Dhe unë po qoftë do të jemi të sinqertë gjithë, edhe unë nuk e di mendimin tonë. Ne nuk kemi biseduar dot bash. Por besoj se ka pasur optimist të mëdhej kur është thirrur shtat korriku. Unë kam pasur mundësi, kem pasur kontakte edhe me shumë gazetarë që më thoshin po ç'është kjo, po kjo është e pamundur, këtu do ketë patjetër koha, gjithçka, gjithë do jetë një dështim. Dhe ndodhi e kundërta. Pra do thotë, ne jemi detyruar të lexojmë, e të jemi shumë afër, po afër ngjitur me atë që mendon populli. Sepse atë që heqim, e heqim ne gjithë bashku. Nuk e heqin askush, as nga ata që janë larg Shqipërisë, apo që sigurisht në mënyrë të cinike apo të ftohtë bëjnë hesap apo llogaritje tjetër kujt. Sepse unë e them drejtën,
e kam pritur, un kam parë për shembull që non grata me të drejtë, kam parë që Bashkimi Evropian ka shpallur Aleksandar Vučić apo jo. Ju e mbani mend? Si kemi ndërprerje shkurtër, por ndërkohë që rimarrim linjën me zotin Vasili, le t'ju japim dhe një lajm të fundit, sepse me sa duket kryeministri Rama ka shkruar në Twitter, është karkuar zoti Arben Ahmetajt, zonja Balluku ka marr detyrën e zëvendëskryeministrit, zonja Malinda Dhuka ministre shteti dhe krye negociatore, ndryshimet në kabinet i kanë vajtur për firmë dhe presidentit, pra Bajram Begaj, ku i shikoni në Twitter dhe postimin e fundit të bërë në Twitter nga zoti Rama në lidhje me këto ndryshime të fundit pra në kabinetin e tij. Mm-hmm. Kujtojmë edhe një herë tjetër që zoti Arben Ahmetajt pra është shkarkuar në vendin e zëvendëskryeministrit se merr zonja Balluku dhe me sa duket dhe krye negociatori Mazi do të zvendësohet me Malinda Dhukan, me ministre e shtetit dhe krye negociatore. Pra këto janë ndryshimet që pritet të shkojnë tek zoti. Pa kemi edhe një herë pa një problem të vogël me linjën zoti Vasili, po jemi rikthyer sërish së bashku. Po i dëgjuat edhe këto lajme të fundit apo jo? Nuk e di ç'ka komente keni lidhje me këtë. Jo, këto të fundit i kanë vetëm këto më shkaktojnë vetëm bullqeshje sepse praktikisht ata janë të gjithë për të larguar. Tani është e qartë që një anije që po mbytet, edhe Edi Rama keni parasysh për të bërë që tani atë ecin një çik edhe në një metër përpara, hedh këto bagazhet nga prapa, sepse po ti marrësh pjesa mbi 80% e tyre, ju e dini ku duhet ta kishin vendin, sepse madomendja kjo këtu s'është fjala për politikë. Tani po flasim në ju mund ta lini gazetarin të merrni vetëm pjesë, mund ta lë politikën unë një ditë të caktuar, ose mund ta harrojmë kur që këta na grabisin miliona euro në vetëm inkineratorë. Ëh. Mm-hmm. Dhe ka asnjë dënuar. Dhe e dyta punës. Ju blendi sa Petrit Vasili këtu nga larg, mund të dalin nesër që janë milionerë, sepse dikush mund të hapi një llogari në emër tyre dhe të qarkulloj parat ashtu sikur se ka. Ka të zekur apo jo? Sepse të dhëna jo, blendi. Jo, jam dakord, kemi parë me ata pensionistët, jam shumë dakord me sa thoni sa i përket aferave, na shqetësojnë shumë. Shumë. Jo, m'fal tu. Gjë. Bile në një nga studiot e Adyshit, kam pas mundësi të komunikoj kur kanë dalë të dhënat personale të para, të fare, që ose mbani më. Dhe kam thënë pikërisht këtë gjë. Bile fati e sotit, bisedojmë prapë, po në emrin tuaj, thashë gazetarët, edhe të kujdo mund të hapen dhe të llogarish, mund të shkojnë në një offshore dhe mund të shikojnë në gazetë që ne jemi milionerët, pse pa ditur gjë. Dhe pse? Sepse sigurisht, do të dhënat të çmuara, kuptim me mirë qarë, që janë dhëna personale, janë një lëndë e parë për krimin organizuar, e duke pas një vend që është në listë e zezë për pasnim parash. Një vend i cili për krimin organizuar korrupsioni pat deklaratat më të fundit edhe të Gjermanisë lidhur me njërat pra hapjes negociatave. Do të thotë që të hapësh dhe të rrëzosh të shtetin tokë, sepse sot ju e kuptoni. Ne s'kemi ne gjë se ju merrni pagën edhe unë marr atë në pagën time si deputet, po ka plot njerëz që kanë biznese të rëndësishme, llogaritë tyre janë sheshit e të pambrojtura. Ka shumë njerëz tjerë që nuk dihet ç'u ndodh ku mund të kryhet një vrasje apo një tjetër dhe mund të vënë elementë të tyre atje për devijuar identitetin nga fajtorët e vërtet. E dini çdo thot miliona të dhëna të çmuara të cilat janë pikërisht ajo që ndan shteti nga antishteti, janë rrugëve dhe ky është shteti që kemi. Jo shteti do që ne s'kemi shtet praktikisht. Dhe pikërisht për këtë moment situata është kaq kritike, sa që këto nuk janë më thjesht dhe vetëm një shpartëllim shtetëror, por i vë përpara rrisjeve të tilla njerëzve, sa që sot unë dhe ju mund të jemi të qetë. Dikush me drejtë thotë, si u hapën, bile kam parë në një shok, në mik koleg mik tim i thotë, duke qesh u hapë, dole edhe këto. I them, u kam thënë vazhdimisht, a marrë një qofë se bërë subjekt i këture sunëve për vetën, plani personal, kthehet nga një bullqeshje në një dramë të fortë. Patjetër. Dhe s'duan se tu, por njëkohësisht tu bëhet fjalë për prona pafund. Mm-hmm. Ju keni parë zbatërti. Tani, tu themi gjë un tani, vetëm një koment fund se më that për këto ndryshime. Pa ka fytyrë këtu të ndryshojë ministra. Ky kryeministër ka qenë vite me radhë kryedeputet i Vlorës. E zgjedhët do të dekoronin hipotekën ka ndryruar 14 drejtore, 16 drejtori hipotekë. Më thoni mua. Mm-hmm. Vetëm këtë. Kryedeputet i Vlorës, pra njëri që udhëheq procesin politik atje në Vlorë. Edhe Olona ka një lidhje nga Vlora, sikurse edhe unë. Edhe imagjino tash 16 drejtori hipoteke.
ky nuk gjen dot i drejtori hipotekës që i ka gjen njërin më hajdut nga tjetri. E më thoni tash i hoqi një ministër. Po mos folu pastaj edhe konfliktin me zotin Leli gjithashtu kryetarin e bashkisë që s'po gjen rehat të dy dhe një konflikt vetëm me vetëm se do t'i thotë jam gjezi ndark yes ti që nuk dua të ti ruajm këto epitetet e ngarkuara. Po më thatë zoti Vasili nga imagjino edhe Donë ka personalizuar tani, shqiptarët mendojnë, shiko se ky Rama po t'u vu tani, edhe ky pritet tani, edhe ky Leli se gjon do të ta pije zeza këtë. Kuptoni se çfarë derëxhe kemi mbritur ne? Se cili është zot në punën e tij orë? Vaj ti morëm me rastin. Ai që ai njëri ai jeton pushtetin lokal. Është gjetur me votën e qytetarëve. Po, po ti kërkohet çdo gjë. Po ç'është ky se do KM-ja. Ke ngjuar këtë KM, që do KM-ja. Çe KM? Është një kulturë e dobët politike nga sa duket se kam hasur. Kam qelluar me njerëz që kanë frikë të japin dorën dritan Lelit sepse se do KM-ja, imagjino domethënë. Megjithatë, jeni shumë të ri. Se unë jam gati 2 vjeç në moshës me ju. Po mua më kujtojnë me këta, më të deklasuarit një herë, që ishte dënuar, ishte përjashtuar një nga partia dhe i kthen në rrugën. Po mirë, ndoshta para 90-të. Po të ndodh tash mbas 90-të, kjo është një faqe zënë, sepse një skizofren u imponon, jo, u imponohet me akmarrje. Se unë e di pse e bëjnë, se nuk është se shqiptarët duan ndarë, se nuk është se janë ndarë në këtë drejtim. Por, nga që është akmarrja shumë e madhe, epileptike e këtia, edhe mbajnë distante. Më keq se para viteve 90. I deklasuari, përjashtuar nga partia që i devioni rrugën. Nëse përpiqemi të hedhim vështrimin pak për te në shtator, natyrisht me zotin Meta që me siguri në kryet LSI-së dhe por nga ana tjetër kemi dhe zotin Berisha. Duket sikur të dy bashk kanë qëllimin kryesor për të rrëzuar Edi Ramën. Sa mendon që mund të jetë frymëdhënës ky koalicion midis dy le të themi krerëve të rëndësishëm të politikës me dy personalitete shumë të forta dhe cili do ta mbajë flamurin në dorë të opozitës shqiptare sipas jush? Problemi është i tillë, që të jemi shumë qartë në një front të madh, sepse në këtë rast rrëzimi i Edi Ramës është një objektiv i patjetërsueshëm, sepse duke rrëzuar Edi Ramën është mundësia vetëm për të rigritur shtetin. Pra, nuk është thjesht vetëm rrëzimi i Edi Ramës. Edi Rama duhet rrëzuar sa më parë, sepse praktikisht ju nuk përcillni dot një ditë të vetme pa ngjarje të rënda. Tu besoj jam shumë i drejtë, sepse ngjarjet nga ju i përcjellin. Do të për ditë, po, vërtet. Sa mbaron për ditë, po njëri ngjarje merr të tjetra, saqë vetë në rrethet e gazetarëve, thuhet, ore vërtet keni drejt na thonë njëri, sepse na thonë, ore po këtë pse spati që din fort, po këtë. Dhe kur u themi shpesh herë, po janë shumë në vende, po keni drejt të prodhojnë aq shumë ngjarje negative e qeverisë sa që janë prodhuar më parë. Dhe në këtë rast pra që të kthehem tek përgjigje që pyetja juaj. Ky është një front i madh opozitar. Dhe secili ka vendin e tij të padiskutueshëm dhe secili qytetar duhet gjej veten në frontin opozitar. Në rast se ju keni preferencë të caktuar për një forcë politike të caktuar, ju duhet keni dhe leadershipin e caktuar dhe të jeni i qetë që përfaqësoheni në këtë opozitë. Pra secili në opozitë ka vendin e vet, askush nuk përjashton tjetrit. E kundërta, po të ndodhte kjo, sigurisht gjithmonë ky s'është më front, kjo është një mbakje dhe nuk reflekton atë gjerësi të njerëzve të cilët janë pak kënaqur, të zëmëruar, edhe të cilët duan patjetër ndryshim. Dhe këtë mundësi, kjo është mundësia që këta në veçantë liderë të cilat kanë dhe dimension të madh, kanë fuqia këtyre ka qenë se kanë ditur që të krijojnë mundësi që secili të ketë vendin e tij. Në të kundërt, sa më shumë që fronti don me interesa politike të mbushtohet, qytetarët nuk e gjejnë veten dhe mund ta kenë shumë të fortë dëshirën për ndryshim, por nuk e gjejnë veten dot të përfaqësuar. Ndaj secili në këtë gjerësi të madhe që ka, secili është komplementar me njëri tjetrin. Pra, atë dimension që afron njëri, së bashku me dimensionin tjetër, e bën shumë dimensionale këtë front opozitar dhe këtë përballje drejt për drejtë me një regjim në tërkuptimin plot të fjalës. Ju e kuptoni që regjim. Ja, nga sot në nesër, ju shikoni, do të largohet zëvendëskryeministri. Përse largohet? Përse largohet? Unë po bëj pyetje. Ky në sallën e parlamentit ne kemi dëgjuar se si, sepse Ahmeta ka mbajtur dhe ministri, ka qenë ministri i ndërtimit. A keni dëgjuar, ju keni përcjell rezultatet jashtëzakonshme, çati që kemi bërë ne me ndërtimin, sukseset pa para. Bile Ahmeta mbulonte një kohë dhe problemet pandemisë për sa i takon mbështetjes logjistike. Ne kemi përballuar pandeminë thënë më mirë se 10 herë më mirë se Gjermania, 50 herë më mirë se sa Italia, etj. Edhe pas ka qenë ky ishte edhe ministri. Tani
ta vin për çiku nga sot në nesër. Po sipas kryeministrit në në Twitter, tani që sfida e rindërtimit do ta i ka përfunduar dhe ja lë vendin prioritetit të negociatave, ndron dhe profili ministrit të shtetit. Dhe e ka falenderuar zotin Ahmetaj për një sukses spektakolar. Sipas tij, megjithatë e ka përcjell. Jo, jo, e ka për Zef Mazin. Ja, këtu në njëri nga tweetet thotë falenderoj Arben Ahmetajt për kontributin në misionin ton të përmbushur me një sukses spektakolar për rindërtimin, thotë ai. Pastaj falenderon dhe zotin Mazi, pra të dy këta zotrin mbeten pa poste, po themi janë zvendësuar. Tani, të shi që i bje, sepse për të kthej prap të partijet punës. Zakonisht për para se sa ti pushkatoni, nga një i dekoroni për para, ka që një zakon. Po ju po të hapni që ka të ashtive, do kujtohet. Unë i kam kaluar ca jo pak vite në atë kohë dhe duaj kujtohet. Po kjo që shkjo? Më leoni të bëjum të vjetin jume, pse mendoni se shkarkoj zotin Ahmetaj? Jo, janë overqualified këta, doonë nga që patën sukseset shumë të më dhatë duhet shkarkohen, se njëri hapi në këtë. Ju përmëndët, kur ju a përmëndëm lajmin fillimish, ju përmëndët incineratorët pak më herët. Po, nëse ju pyes drejt për drejt, pëse mendoni se ikën zotja Ahmetaj nga posti? Nuk besoj se ikën për incineratorët, se po t'i këtë për incineratorët, duhet t'i këtë erion vëllidia dhe me vrapile, se i ka... Janë jo një qështje me në gjenatorët e lidi një 10-15 qështje e rrëdhe për qarkë. Dhe ma do mëndja që në këtë rast i duhet me qënë se i ka me këtë sukseset më dhavë, do thoshe këtë me qënë se këtë Arben Ahmetaj vërshi me sukses në ndërtimi, pra një proces, ka që i vërshtirë, që ishte tërmeti e gjitha. Po pëse nuk dha do reqin e Tirana, da bënde kryeministri një suksesu, që Tirana nuk i numërojët e një sukses një jetën e ti, kurse këj që nga e lidur me një sukses në Edi Ramës, e di kush janë sukses dhe Edi Ramës. Ato i thot departament i shtetit. Vëndi me i korruptuar në Europë, vëndi me krimin organizuar, bazë e krimin të organizuar për deri për Amerikën Latine, për linjën e mesme, etjere. Ju e patë, keni për cilë që i da të një përëndësin fund të prokurorit anti-mafja, Nikola Grateri, kjo është një nga kampionët e betejës me mafja në vit parë, qëri kanë bërë atentate pa fundi, jeton për i 30 vjetës me skorët e gjitha. Kur për qeverisin shqiptare është shumë e korruptuar, dhe është baza kryesore që ka mafja për të ensuar dhe për pare për të fujizuar në Shqipëri. E kryet sa ishte një rama. Ja kaq. Kjo është një rama. E nërgojët vetën e të të suksesmi. Dhe e fundi, zotë Vasili, keni një koment për presidentin e rritë të Republikës? Jo, nuk kam asë koment. Asë një koment? Nuk shua në që për të komentuar, shkam qëfar i komentoj. Dakord, ja dhe kështë një koment në fakt në gjithësësi. Në shkajtuar asë politikisht, asë një plan, nuk mund të është satë mund të diskutoj për në një nga bashkëpunëtorët tuaj që nuk është qëfaj kërë asë njërë në ekranë dhe unë të themë, kurse për ju të dy mund të diskutoj, sepse jeni përpadit vërtit me publikun. Dakord, mirë. 10, mund të meri dhe 9 dojnë. Atë e të jaubim të pyritim dushan në basë një muaj, në basë të keni pare dhe primet e presidentit ri. Kam përshtypin që kemi ca gjera kajtë më dha që në interesojnë si qytetarë, jo vetëm si përzanë të që bëjmë, e zbesës dhe në ambetën të koha për këtë punë. Pra, si që koptuam nga ju, një front i gjerë opozitarë që të përfajsojt gjithë qytetarët kundër pushtetit të qeverisë tani më në mandatin e saj të tretë. Nuk duhet këtë asë një qytetar të përshka këtë organizimin politik, këtë zëmërthyre dhe të mos jetë një pjesë saj, se cilin duhet këtë mundësin të akomodohet. Në formë politike, apo në drejtimin ku i përqenë, ku e ndjen vetën më mirë, por duhet jetë atje. Shumir. Për të ngarë edhe pak në sekundat e fundit që në mbetëm, se mund të këtë njerës që kanë, po themi, hatër mbetje nga kaluar e tjere, pra është gati forca juaj për, po themi, një faqe të re edhe me gjitha ata që mund kënë qënë, mund të duan të vinë rishtazi, pra është kjo strategia juaj? O, po, absolutisht nuk ka. Të gjithë, edhe ne, se cili mund këtë gabuar, ne mund këtë gabuar, ata mund këtë gabuar, sot të shkoa për të dhe një dimension të ri gjerave. Nuk ka ko për të humë. Oke. Dhe Petrit Vasili është nënkryetari i forësës Lëvizja Socialiste për integrim. Shumë falemderi për kohën, sot më gjesë. Falemderi që gjithë me ne nësot. Ditë mbarë, edhe suksese në konvent. Falemderi dhe jua. Falemderi.